Lidhemi drejt për drejt tani të nderuar shikues, sepse do të ndjekim konferencën me gazetarët, kryetarit Partisë Demokratike, zotit Berisha. Të ajetullave të Teheranit ndaj sistemeve digitale të Shqipërisë. Në një akt zuzar, regjimi iranian ka sulmuar dhe vërteta është ka devastuar sistemet digitale të vendit, çmimin e madh për cilin e paguajnë qytetarë shqiptarë në shërbime, e paguajnë në sigurinë e tyre, jo vetëm shqiptarët. Sulmi që filloi me portalin i Albania, kaloi në sistemin Teams, më vonë me Max dhe Adams, pa asnjë lidhje me portalin i Albania, dhe dje është shtri në sistemin e gjenjes civile. Denoj dhe njerë me ashpërsin më të madhe këto sulme, të cilat në një form përfaqësoj një dhunim të rënd të sovranitetit të vendit, një agresion në një infrastrukturë më rëndësi kritike, si për shërbimet ashtu dhe për sigurin të çdo vendi. Duke theksuar këtë, denoj gjithashtu, pa hezitim, qëndrimin e papërgjegjshëm, plotësisht të papërgjegjshëm, të qeverisë Edi Rams, i cili filloi zyrtarisht lojën kriminale me sistemet digitale të vendit, duke nxjerrë për patronazhistët të dhënat personale në kundërshtim me kushtetutën dhe ligjin e vendit të 1 milion shqiptarëve, duke nxjerrë targat në një mbështetje të fuqishme për krimin, duke nxjerrë rrogat në një goditje shumë të rëndë për biznesin, duke nxjerrë telefonat, kartat e identitetit e kështu me radhë. Shtoj këtu se për të gjitha këto akte të shtrira në vite, në Shqipëri nuk ka asnjë të dënuar, asnjë të burgosur, ndonë se përbënin dhunim të madh të ligjeve të vendit, dhunim të rënd të ligjeve të vendit. Së dyti, dënoj me forcën më të madhe tendrat korruptiv të ndërtimit dhe mbrojtjes së këtyre sistemeve. Përpjekje për të ndërhyrë dhe për të shkatruar sistemet digjitale në Kosovë kanë qenë të mëdha, por mbrojtja e tyre ka qenë e shkëlqyer dhe nuk ka lejuar penetrimin e agresorëve në këto sisteme.